Çfarë ka ndodhur? Ronan Ishliu shtrohet në spital. Kënga e Ronan Ishliu të bëhit dhe këndohet me dashuri në mjaft evente muzikore. Në vitin 2012, Rona ka përfaqësuar Shqipërinë në Eurovision. Së fundmi ajo ka postuar një foto në llogarinë e saj të Instagramit ku shihet në spital në gjendje jo të mirë shëndetësore. Nuk dihet ende se çfarë ka ndodhur me autoren e hitit Sus. Kujtojmë që Rona u martua në vitin 2019 në një ceremoni private. Sot ajo është nënë e dy fëmijëve, vajzës dhe e djalit të quajtur Bardhyl.